Shqipëria vijon të mbetet vendi i çudirave. Ata që akuzohen për korrupsion dhe që janë në qeli kandidojnë për deputet. Ndërkohë ata që dyshohet se kanë korruptuar pushtetarët vijojnë normalisht aktivitetin duke mos u hyrë gjemb në këmbë. Një prej tyre është Fatmir Bektashi, biznesmeni kontrovers që ka ditur të luajë të gjithë gurët. Sa ishte Berisha në pushtet e ka mbajtur mirë me të, duke ndarë aksionet e kompanive me Jamarbër Malltezin. Falë kësaj aleance Fatmir Bektashi ndërtoi me dhjetra pallate te toka e ish-kompleksit Partizani. Por pasi iku Berisha dhe erdhi Rama, Bektashi duket se u forcua edhe më shumë. Në vitet e fundit ai dhe kompania e tij Kontakt kanë marrë pafund leje ndërtimi, duke betonizuar jo vetëm Tiranën, por edhe Pogradecin, Dajtin apo Farkën. Momentalisht Fatmir Bektashi është me dy dosje në SPAK. Ai akuzohet për korrupsion aktiv dhe pastrim parash te rasti i kompleksit Partizani, si edhe te dosja e Erion Veliajt. Te rasti i parë, dosja është mbyllur dhe ka shkuar për gjykim, ku pritet vendimi i gjykatës. Te rasti i dytë hetimet vijojnë, po ashtu te rasti i kompleksit Partizani është vënë nën akuzë dhe vetë kompania Kontakt, ku akuzohet për pastrim parash, por edhe pse dosjet janë mal në SPAK, Bektashi ka hapur disa kantierë ndërtimi dhe vijon punën me shpejtësi. Te kompleksi Mangalem 21 në Alidem, prej shumë muajsh po punohet intensivisht dhe janë ngritur 7 a 8 pallate dhe puna vijon. Pak më herët mbaroi puna edhe te rezidenca Kaimi pak më sipër. Në Farkë po ashtu vijon puna. Aty janë ndërtuar mbi 50 vila në atë që quhet kompleksi Aba. Po ashtu Bektashi ka shtrirë tentakulat edhe në Dajt, ku ka ndërtuar rezidencën Oksa, ku edhe aty janë planifikuar 8 a 9 godina. Ndërkohë që masakra do të jetë në Pogradec, Bektashi ka marrë leje ndërtimi për të ngritur pallatet e zona mes Drilonit dhe Tushemishtit. Puna nuk ka nisur, por Kontakt ka nisur shitjen në ajër të apartamenteve. Nga gjithë kjo ngrihet pyetja, si ka mundësi që një njeri me dy dosje shumë voluminoze në SPAK, i akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash, merr kaq shumë leje ndërtimi? Vetëm në Tiranë Bektashi ka ndërtuar në 10 zona, por nuk duhet të çuditemi. Jetojmë në Shqipëri.